Ndërkohë që gazeta, televizion e portale organizata dhe individ shpallin njeriu në vitit, po thuaj të gjithë ka neglizhuar atë që bën që të hidhet ujë përpjet lekun. Leku që gjatë 2023-it dërmoj euron, turpëroj dolarin, poshtroj poundin dhe shkatroj frangën zvicerane. Me një fjali bëri për një lek. Në kohën që globi u zhyt në rënoja dhe tërmeteve geopolitike dhe stuhive financiare, vedhëm leku ja doli fitimtar nga kaosi i vitit 2023. Pavarësisht se bota u bë më e paparashikueshme dhe gjithnjë më shumë i ngjau emisioneve televizive të mbrëmjes, leku shqiptar vijoi pa shqetësuar ngritjen. Shqipëria, Europa e Ballkanit edhe një herë tjetër i tregoi perëndimit dhe pjesës tjetër të globit modelin se si rimëkëmbet ekonomia globale e rënuar nga luftrat, konfliktet, zgjedhjet demokratike dhe kaosi global. Ylli në ngjitje është leku. Ministrat e financave të gështatës kanë pranuar më në fund ato që tregjet financiare kishin kohë që e paralajmëronin. Ekonomia globale do të gjejë stabilitet vetëm te leku. Harrojeni dollarin, euron, poundin britanik apo frangën zvicerane, është koha e xhevahirit mes dheut, lekit. Askush nuk duhet shqetësohet nga rënja e euros apo luhatit të dollarit. Të gjithë jemi dëshmitar të rritjes së pandërprerë të lekut shqiptar. Ky është fakt, tha ministri i financave të Gjermanisë. Zgjedhja nuk është më në dorën tonë. Zgjedhjen e kanë bërë tregjet, tha ministri i financave të SBA-ve. Nuk ka më kuptim të themi leku apo euro është një lloj si të pyesësh. A dëshiron një vertmir francez apo një uthull molle bulgare, tha me shpoti ministri francez i financave. Ekspertët bien në mendje se është koha për të kthyer kurrizin monedës globale dollarit dhe për të pritur me krah hapur lekun. Kush heziton harron se jeton në shekullin e 21, tha ministri i financave të Kanadas. Para 70 vjetësh ne pranuam që poundi nuk ishte më monedhë globale. Sot duhet të tregohemi praktik të shohim realitetin në sy dhe të mos mbyllim syt, është koha e lekut, tha ministri i financave të Britanisë së Madhe. Shefat e financave të vendeve më të industrializuara të botës kanë vendosur me unanimitet që selia e fondit monetar ndërkombëtar të zhvendoset nga Washingtoni në metropolin e Durrësit. Harrojeni kryeqytetin zyrtar të Amerikës, është koha që epiqendra financiare e botës të vendoset në qytetin e njohur për plazhin, historinë dhe projektin Dubai Adriatikut. Edhe Banka Botërore do të zhvendosë selinë e saj në Marina Bay në Vlorë. Tirana ishte kandidata e parë për selinë e FMN-s, por zhvendosja në Durrës erdhi vetëm për shkak të trafikut të rënduar nga 10 milion turistë që vizituan kryeqytetin shqiptar. Arsyeja e zhvendosjes së Bankës Botërore dhe Fondit Monetar Ndërkombëtar është rikthimi i paqes në tregjet globale financiare. Asgjë nuk i qetëson më shumë investitorët se valzimi i valve në brigjet e Adriatikut dhe Jonit. Fatet e ekonomisë globale tani janë në duart e lekut. Kritikës se këto lëvizje e fetishizojnë paran dhe se paraja nuk është gjithçka e nuk të sjellë lumturinë, ministri i financave të Italisë u përgjigj. E vërtet, paraja nuk të sjellë lumturinë, por unë preferoj të qaj në Ferrari, shkruan Lutfi Dervishi.